protestojnë për herë të dytë brenda pak ditësh, por kësaj here përballë fabrikës së peshkut Rozafa. Akuzojnë se uji u vjen i ndotur dhe se mbetjet e peshkut hidhen në lumin shkumbin. Pas orës 3-4, atje në djath u ka lumë në poshtë, është një fabrikë që merr beturinat e peshkut, edhe i përpunon edhe del tymja është o gjaku kaq. Aja është një tym shumë i keq. Aja vjen në shtëpi të bllokon. Jo duhan keq, na i duhan i fort, po aja është shumë i keq. Zonës i ndodhet komplet ari. Pse? Sepse dje ky to mbeturinat edhe komplet era e keqe vjen në gjithë zonën, që tu vinin njerëzit për turizëm. Do bëj dhe rrugë mal, do me shkatru komplet pyllin që i mëzora kemi rrujt ne. Në shenjë proteste bllokuan rrugën që lidh fshatin e tyre, Labinot Fush, me aksi nacional Librazh Elbasan. Nuk kanë munguar përplasjet me policinë që kërkojnë hapjen e rrugës. Akuzojnë pronarin se u ka zaptuar tokën, ku ka ndërtuar fabrikën dhe restorantin e peshkut. Ne duam pronat tona. Ne kërkojmë mos ta ndodhet ambienti. Ky personi këtu i ashtë të quajtë Luca Qequnte, na erdhe mori pronat tona, edhe po na zapton dhe edhe pronat tjera dhe. Kam i festuar, kam marrë kredit, 3 milion kredit, me zje kam la me pension e plakut. Po na merë rujt, po na ujtë e pishëm, po na merë pyllë. Po patë frikë për pjellën tate, mos dilto. Pjellën është shenjt, edhe malën është shenjt. Apo ja? Ta heqi menqë. Ata u shprehën se nuk do t'i ndalin protestat dhe se do të kërkojnë të drejtën e tyre deri në fund.